Miqtë Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje, mirë se vini në zona 30. Jemi spostuar sot nga studio tradicionale e Radio Televizionit Shqiptar në stadiumin Arena e Demave, tek stadiumi i skuadrës Partizanit, për një intervistë mjaft interesante. Një ndër goleshënuesit më të mirë të kësaj skuadre vitet e fundit, Giuliano Scucca, është rikthyer nga Metz-i në Francë për një huazim 6 mujor. Tek skuadra e Partizanit, ne do të kemi një intervist mjaft interesante me Giuliano Scuccan. Giuliano, përshëndetje. Dhe mirë se vi unë në studion dhe në stadiumin tuaj. E kemi spostuar këtu emisionin sot. Giuliano, unë dua të nisë nga fundi. Rikthehesh tek skuadra ku shkëlqeve, në kabinatin shqiptar, pas një eksperiencë, le të themi, jo të mirë në Francë. Çfarë nuk funksionoi tek skuadra e Metz-it? Momenti që i ka unë, ishte sulmuesi i Metz-it, golashëmuesi më i mirë i Ligës 2, ishte në formën e tij më të mirë, le të themi. U shit edhe 15 milion euro, nuk u shit kot me atë lë shifre. Kështu që besoj që ishte një tajgjë sikur ai të vinte këtu kur isha unë, nuk besoj që do kishte shumë hapësira. Flitet për një huazim 6 mujor apo do të jetë më afat gjatë? Si janë planet? Për momentin planet janë që unë jam akoma në kontratë me Metz-in deri në 2026-ën. Dhe këto 6 muaj do i kaloj këto. Ke arritur të flasësh ndoshta me presidentin e klubit, ndoshta me trajnerin e skuadrës. Cilat janë synimet e skuadrës për ty? Me të thonë drejtën, t'jem realist, nuk kam ardhur fare për qëllimet personale. Kam ardhur thjesht për me i dhënë një ndihmë Partizanit. Jo, po flasim për skuadrën e Metz-it. Oh, për skuadrën e Metz-it. Ju sheh si një potencial për të ardhmen, drejtuesit e skuadrës? Me sa kam arrit të kuptoj unë, për ashtu sa kam pa dhe sulmusa që kanë qenë atje, asjeri nga ato sulmusa që ka tani aktualisht nuk kanë lujt vitet e para, dhe besoj që dhe në 2026 në kemi kohë, nuk i dijet. Filove tek Metz-i, në fakt nuk ishte një nisje e keqe e fillim sezonit, më pas ekipi dytë dhe Maribori në Sloveni. Si do të vlerësoj këtë vit jashtë Shqipërisë? Është vërtet, nuk e fillova aq keq, le të themi, por pastaj mes nuk e di a keni pa akoma ndeshje të tjera, un kam luajt, nuk kam luajt asnjëherë pyk. Domethënë nënç te Metz-i kam luajt gjithmonë krah, sepse ishte, siç e tham, Mikotadze. Por ekipi i dytë kam kërkuar unë që të luaj dhe kam luajt vetëm një ndeshje te ekipi i dytë, nuk është se kam luajt shumë. Vetëm një ndeshje kam bërë te ekipi i dytë. Dhe jam unë ai që kam kërkuar për me luajt, për me marr pak minuta aty. Edhe pse ekipi parë, me të thënë drejtën, trajneri nuk deshte që unë t'ik atje. Por si ke marrëdhënien me trajnerin, me stafin, me lojtarët? Un jam tip që nuk mbaj nat, jam tip i dashur, jam, si ta themi, flas me gjithë, nuk ka se diferencohen. Kështu që un për veten time jam mirë me gjithë. Rikthehesh tek Partizani ku shkëlqeve në karrierën tënde. Këtë vit dukeni një skuadër më e plotë, më e kompletuar. Është e vërtet, është e vërtet. Unë e kam ndjek Partizanin, themi të drejtën, e kam ndjek gati çdo ndeshje. E kam parë dhe në intervistat që ti ke dhënë. Plus që unë e kam thënë dhe në intervistë që Partizani, më aq sa kam pa unë, vjen e rritët ndeshja ndeshjes, po ashtu dhe me trajner Orgesin, kam pa i ekip shumë të kompletum. Dhe besoj që do arrim t'ja dalim në objektivat e klubit. Je vetëm 25 vjeç, dhe je lojtari më i shtrenjtë i shitur në historinë e futbollit shqiptar. Sa ndikon tek ty? Te unë, me të thënë drejtën, as nuk e kam çur në përmend që ndajherë këtë gjë, që të mburem me diçka të tillë apo nuk e di, nuk ka ndikuar hiç asnjë gjë. Tek Partizani ke gjetur një ambient më të mirë se çka qen apo është më ndryshe? Sepse dhe trajneri Orges Shej ka gati 3 javë që ka ardhur. Jo, me të thënë drejtën, dhe Kolela e mante ekipin. Por jemi pak më mirë me presorin, arrim ta kuptojmë, plus që gjua ka të bëj. E ke nisur karrierën tënde te Korabi. Një karrierë ngjashme me atë të Albert Skekos, që aktualisht ka shënuar gola me peshë tek Partizani, edhe në derbi përballë Tiranës. Do të kesh një konkurrencë me të për të zënë vendin e titullarit. Konkurenca trit nivelin konkurenca. Kështu që është diçka, duhet ta marrim diçka pozitive. Unë kam fol gjithmonë fjalë të mira për Kekon, e kam pa dhe te Korabi, kam ndjek.
është i djalë që punon fort. Punon më shumë se unë, me thonë. Si është kjo puna e korabit që po nxjerr mjaft golashënues vitet e fundit? Është ekipi, është ambienti që bran. E di, është ambienti të jep shumë besim. Nëse ato arrin që të shikojnë diçka që ti ke potencial, ke diçka, ato të lejnë ta shfaqësh atë gjë. Po pse nuk i mbajnë lojtarët për vete? Ndoshta për t'u rikthyer edhe një herë tjetër superiore si vite më përpara. Se ato janë objektivat e klubit, ndoshta ky është objektivi që të arrim të shfaqim talenta dhe të shesim. A të vjen keq që ndoshta që Korabi është një kategori më poshtë dhe ju Dibranët nuk keni normal për ta ndihmuar. Kam fol me gjithë që kam pyet që Korabi është ndër ekipet që ka më shumë sportdashës. Ju e shikoni dhe në përndeshje ka pafund tifoz, ka njerë që e duan pa fund ekipin, kështu që mund vjen me vërtet keq. Lojtarët që janë aktualisht tek Partizani, disa kanë ndryshuar, disa janë larguar, afrime të reja. Me kë ke arritur të shoqërohesh të kohë? Me gjithë. Unë jam i lloj njeriu që si me më të voglin ekip dhe më të madhin dhe më të vjetrin, unë do jem njësoj me respekt. Nuk është se kem ndonjë shok të ngushtë. Shok të ngushtë. Ju e dini, unë e di pse pyeti. Është adroj. Adroj që kemi arritur një marrëdhënie më shumë se shok, kupton? Mirë, me që jemi tek Adroj, na zbulo pak sepse Adroj dhe Rapaj janë dy nga lojtarët që përfitet më shumë tek Partizani, dy nga lojtarët më cilësor. Cila është dëshira që ka shprehur Adroj, do të largohet? Kërkon një transferim? Për një, le të themi, për një skuadër më të mirë ndoshta jashtë Shqipërisë. Jo, gjithë çdo lojë. Ne thashë them, ëh, që bëni të dy. Jo, nuk kemi fol për punë transferte gjona me thënë drejtën, por çdo lojtar lufton për me ikë më lart, kupton? Po ashtu nuk besoj që vetëm Adroj në ekip do me ikë më lart, por e vetëm gjë që ka thënë që unë do respektoj kontratën deri në fund, pastaj vendosim. Gjen një trajner që gjatë kohës që të luaj tek Partizani, ishte tek rivalet e Tiranës, arriti të fitonte dhe titullin. Si është marrëdhënia me të, duke padur parasysh që ka drejtuar rivalet e Tiranës dhe ju ka marrë dhe titullin kampion? Nuk kemi fol për këto gjëna me të thënë drejtë. Jo, si është marrëdhënia me profesor Gjesi? Normal, marrëdhënia shumë e mirë. Si të duket si trajner? Është trajner për mendimin tim. Nuk kam drejt flasin shifrat, flasin statistikat për ta. Por me ekipin, me çunat, me sa kam pa unë, është i komunikueshëm, është shumë i mirë dhe besoj që do e forcon grupin akoma më fort. Në dy sezone ke arritur të shënosh 19 gola dhe në dytin u ndale në 10 gola. Pret që gjatë këtij sezoni, në këto 6 muaje që do të kesh mundësi të aktivizohesh tek Partizani, të thyesh rekordin? Jo, kam ardh, si të themi, kam ardh pa nga një situatë jo e mirë. Nga një situatë që nuk kam lujt, nuk kam marrë minuta shumë, kam mungu shumë gjona. Sa do të ndikojë aspekti fizik? Aspekti fizik nuk besoj që ndikon shumë, sepse kemi ca trajner që me vërtet po merren dita ditës, po merren akoma më shumë me mua. Dhe besoj që do arrit që të arrim forcën time. Si është Giuliano aktualisht në aspektin fizik? Është gati të ketë 90 minuta në lojë, duke pa të parasysh? Nuk besoj 90 minuta, por po vjen në rritje. Gradualisht. Besoj e ke ndjekur kampionatin shqiptar gjatë këtij sezoni. Normal. Çfarë komenti ke për formulën e këtij kampionati? Ku katër skuadrave u zerohen pikët, po. Dhe më pas duelojnë me njëra tjetrën. Nuk jam unaj që duhet të mendoj për këto gjëra. Për mendimin tim është gabim, sepse shkon, si ta themi, gjithë mundi i një ekipi që bën gjatë gjithë vitit, shkon zerot në zero në fund. Që ne gjatë gjithë të inë viteve luftojmë për në fund. Kështu që për mendimin tim se di pastaj, mos na marrin për keq. Nga ekipet që janë aktualisht në superiore, kush ka surprizuar? Mendoj që do thuash Egnatia, por... Jo, prite Egnatia. Egnatia ka dy vite, themi që po vazhdon punon. Pra nuk mund të quhet më surprizë. Jo, nuk mund të quhet më surprizë, të them drejtën, po ekip që më ka surprizuar ka qenë ndoshta edhe për keq. Jo, për mirë. Jo, ndoshta edhe për keq. Jo, nuk flas për keq asnjë ekip, nuk flas për keq. Për mirë Skënderbeu ka një ekip me vërtet me çuna të rinj dhe me talenta, le të themi. Janë gjithë me vërtet ekip i mirë, më pëlqen Skënderbeu. Partizani nuk dhuroi një performancë mirë në Europë.
ndoshta largimi disa futbolistëve, ndoshta afrimet që erdhën në momentet e fundit, apo ndoshta tregon dhe njëherë kapacitetin që kanë skuadrat shqiptare për të avancuar më tej? Jo, nuk besoj, nuk besoj. Nuk ka ndryshim i madh, nuk ka ndryshim. Si ndryshon Europa me Shqipërinë? Unë nuk kam parë shumë ekipe në Europë, unë po flas. Sepse ke qenë nge Maribori. Për Mariborin, për nivelin e Slovenisë që ka, unë them që tre ekipet, katër ekipet e para këtu në Shqipëri, rafin çdo ekipa një. Po si ka mundësi që të tregohemi aq të mefsht, kur zbresim pusha e lojës, sepse ti e ke provuar dhe vetë eksperiencën. Po, e kam provu, por nuk arrit ta kuptoj, po besoj që ka shumë, ndryshon shumë gjona, por po flasim për Partizanin, ndryshon trajnerin, ndryshon lojtarët, kuptohet grupi nuk është i njëjtë. Për ekipet tjera nuk e di çfarë. Cilat janë synimet që ti i ke vënë vetes në momentin që morë vesh që do të kthehesh tek Partizani? Siç e thash, nuk kam ardhur për qëllime personale këtu. Normal, m'bën mirë. Ndoshta edhe klubi, do. M'bën mirë, po m'bën mirë një rikthim, duke pa ambientin gjithë, mikpritja, kisha nevojë me të vërtet shumë. Por po mendoj për Partizanin radh parë. Kombëtaren besoj e ke ndjekur. Ne kam ndjekur, po. Dhe ti ke qenë pjesë e kombëtares dhe madje nuk e di sa të ka ngelur memoria e rasti umbur me Italinë. Normal, akoma e përmendin sot tek sa ditë të gjithë kur flasim për kombëtaren e përmendin atë rast. Jo, ti vet. E ndjen si pishman, ndoshta që mund një gol në atë ndeshje mund të kishte katapultuar akoma më shumë. Pishman, besoj që po, normal, do ishte gol i bukur. Jo, pishman që nuk bëna gol, thjesht do ishte gol i bukur sepse do ishte diçka e veçantë. Kombëtarja ka bërë krenar duke u kualifikuar në kampionatin Europian Gjermani 2024 në ndretimin e Silvinhos. Ti do të ndjekësh ndeshjen nga televizori, nga stadiumi, pa krenci ka kjo. Por e shpreson një rikthim te kuqezimt? Kush nuk e dëshiron një gjë të tillë? Ke folur me Silvinhon, të ka kontaktuar? Në asnjë. Nuk e patur kontakte fare. Ndoshta të ka penalizuar fakti që ke qenë jo shumë i aktivizuar tek Meci. Besoj që po. Them që po se gjithë lojtarët që janë kombëtare po bëjnë mirë në ekipet e tyre. Kjo skuadër aktualisht është më e fortë se 2 vite më parë e Partizanit? Partizanit. Them se po. Ka lojtarë që kanë fitu eksperiencë. Gjithë rezultatet nuk kanë qenë shumë të mira. Po, jo, kampionati në Shqipëri vazhdon e rritet. Kështu që nuk është më i njëjti para 2 viteve. Ekipet forcohen, çdo gjë ndryshon. Keni një marrëdhënie të veçantë me presidentin Gazmend Demi, i cili ju riktheu sërish në skuadër. Me gjithë kam afinitet. Ndoshta me presidentin Demi sepse ke qenë duke e shënuar, ndoshta të kam më shumë për zemër. Normal. Po, e kemi, me të thënë drejtën, e kemi fol dhe më përpa. Çfarë ju ka thënë? Hajde. kur ke ardhur. Jo, kur kam ardhur, normal që shpresoj që t'i bëjmë mirë ekipit, e vetëm gjë që ai dëshiron. Ka bërë një kërkesë për veçantë? Jo, thjesht golat. Golat, apo? ka bërë kërkesën për çfarë? Sulmi ka detyrë. Ne ka detyrim, ka. Me kë kombinohesh më shumë në Sulm aktualisht? Me kë është veten aktualisht? E shoh veten. Unë kam luajt me Tedin. Besoj edhe që nuk është se më ka dhënë dhe asist. Kështu që kombinoj më mirë me Tedin sepse kam luajt dhe më përpara. Por mendoj që dhe Keko besoj që do bëjmë një treshë. Është Dibranësh. Jo, fort. Keko bashkë me Rapajn. Besoj që Keko punon fort. Kupton dhe ndihmon shumë në fazën sulmuese. Po. Giuliano, besoj gjatë qëndrimit tënd në Francë, ti e ke ndjekur absolutisht skuadrën e Partizanit dhe kampionatin shqiptar sepse je një fan. Por si e ke përjetuar ndarjen nga jeta e Rafael Duamenes? Kam përjetuar me të thënë drejtën sikur të ishte dikush i ekipit tim. Unë po e shikoja live ndeshjen, isha bashkë me dy lojtarë tjerë atë në Maribor. Dhe kur erdhi lajmi që kisha stërvitje, para stërvitjes po shikoja ndeshën dhe u ndërprer ndeshja dhe para se të futemi në fush, ka qenë arbitri Laçi,
menageri që m'ka dhënë lajmin që ai u nda nga jeta dhe të tre që ishim ne, të tre nuk ishim për shërbim, sepse e pam live, kupton? Dhe besoj që ka qenë ndër lojtarët më të mirë këtu në Shqipëri. Dhe ka qenë ndër njerëzit më të mirë. Ka qenë një lojtar fantastik, duhet thënë, por ajo që u ngrit pikpyetje të mëdha gjatë pas ndarjes nga jeta të Duamenës ishte kontrollet mjekësore. Që edhe sot e kësaj dite flitet shumë që nuk ka kontrole mjekësore të rrepta për futbollistët, jo vetëm për ju, por për gjithë sportet. Duhet thënë edhe neglizhencë nga ana e sportistëve. Sa ndryshojmë, sepse ti ke parë dhe ambientin jashtë në Francë apo në Sloveni. Dhe jo, unë... A ka një kërkesë më të lartë nga ana e futbollistëve vetë atje, apo jo, janë klubet që kanë... Janë klubet për evitut këto lloj gjonash. Dihet, sepse jeta i lojtari është më shenjë se loja futbollit, normal. Por besoj që në këtë rast me sa kemi ndëgjuar që ka qenë vetë lojtari, që ka ra dakord, po besoj që mund të vesh jetën tate para i ndeshjet futbolle. Ti vetë si sportisje edhe një emër që njifet shumë dhe duhet shumë. Cili do të ishte apeli jot, ose ndoshta këshilla jote për gjitha sportisë që fillon një karrierë të re, për të mos patur raste më si e i Duamenës? Kjo është diçka që do të bësh thirrje ekipeve. Nuk do të pranojnë. Edhe nëse lojtarit, se futbolli është dëshirë e madhe, kupton? Është çdo gjë problemi i ekipeve. Dhe duhet të mbyll me kombëtaren shqiptare të futbollit. Kusht ka pëlqyer më shumë gjatë eliminatoreve, ose me kë ke patur më shumë kontakte gjatë pas ndeshjeve, le të themi. Tani lojtari që ka spikatur këtë kombëtare, për mua është Ramadani, që flasin statistikat për të. Po ashtu Jasiri me golat e tij, që kam net në kontakt, domethënë me Jasirin, po dhe Mitaj vjen çdo ditë në rritje. A i mungon një nënç si skuka kombëtares? Mua mungon kombëtarja, po kombëtares nuk besoj, sepse ka lojtarë si Cikalleshi, janë lojtarë me vërtet që e njohin portën. Do të qëndrosh tek Meci, apo ke synime të tjera për të ardhmen? Thash, kam kontratën atje, besoj që do e respektojmë deri në fund, por nuk i dihet. Cila do të ishte dëshira jote më e madhe? Për ta mbyllur këtë intervistë. Dëshira ime më e madhe. Për kë skuadër të luaj? Jo, nuk e kam menduar këtë, me të thënë drejtën, për kë do luaj, por kë nuk do luaj, do thjesht që të mbaroj këtë 6 mujor me titullin kampion. Sepse ngeli me të thënë drejtën si peng nga viti që ikë. Edhe një pyetje të fundit. Nëse në këtë merkato të janarit nuk do të thrisë presidenti Gazdemi, por presidenti Refik Halili, do të shkojë këtë Tiranë? Jo. Ska gjë më mirë 6 muaj stërvitje individuale. Pastaj kthehem ke Meci. Juliana, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Zona 30 dhe të urej shumë suksese tek skuadra e Partizanit aktualisht në të 6 muaj uazim dhe pse jo të nisësh pas 6 muajsh një karrierë akoma më të mirë tek skuadra e Mecit. Faleminderit. Mirë, miqtë e Radio Televizionit Shqiptar, kemi mbritur kështu në fund të emisionit Zona 30 edhe për ditën e sotme. Unë do t'i lënë në shoqërinë e rubrikës Çak Foto, cilën ja kemi dedikuar pikërisht futbollistit Juliana Skuka me disa prej fotove më të bukura gjatë ndeshjeve në Kampionatin Shqiptar të futbollit, por jo vetëm, ndërsa bashkë do takojmë sërish nesër në orën 18:30. Mirë takofshi.